Përshëndetje miq të dashur, takohemi përsëri bashkë në një sezon të ri Fringo. Ashtu sikurse do të jenë shumë gjëra që kemi ndryshuar këtu në programin Si në Familje, ndërkohë që ndër gjërat që nuk do të ndryshojë do të jetë orari i takimit ton, nga ora 11 deri në orën 13 nga e hëna në të premte, dhe sigurisht skuadra dhe stafi gazetarëve tan që ashtu sikurse sezonin e kaluar do të zbresin në terren, do të mbledhin informacionet për një qëllim të përbashkët për të lecuar jetën tonë të përditshme familjare. E janë e t'ju zbuloj pak tani se çfarë ka ndryshuar. Ka ndryshuar luku, paraqitja e studios tonë, ndërkohë që nuk ka ndryshuar partnerja ime e dashur Moza. Ne të dyja jemi të reja të vjetra. Unë ta themi kështu. Të vjetra të reja. Por më pëlqen shumë korniza në të cilën ndodhemi tashmë. Shumë gjelbrim, jeshile, e bukur, e blerët, ashtu si kurse është edhe ushqimi, me ushqimin kombinon gjithmonë jeshilja. Po, e blerëta. E blerëta. Moza, shiko, është shtator, fillon një sezon i ri, edhe për ata që shkojnë në punë, po sidomos për fëmijët e vegjël. Shkolla, rikthimi në banka, një ritëm krejt i ri ndryshe nga ai të gjithë verës, edhe është një tranzicion jo i lehtë për familjet. Po, ti i ke... nga pushimet e gjata, pa. Nga ushqimi, si ushqim pushimesh. Po, ndo një pizza aty këtu, ndo një sanduiç të shpejt, duhet të rikthehemi në shina. Po, do ftojmë në linjë tani. Në linjë. Po, hajmë shëndetshëm. Edhe ndër problemet kryesore që kanë prindrit, zakonisht kur rifillon shkolla, është çfarë do t'u japim fëmijëve për të ngrënë. Yeah. Disa e zgjidhin kollaj fare, duke dhënë atë pagën ditore që fëmia pastaj të shkojë të blejë një fast food apo diçka jo shumë të shëndetshme, ne kemi për qëllim t'u japim udhëzime që jo vetëm t'u lehtësojmë jetën, por edhe t'u bëjmë më të shëndetshme. Kështu që Moza sot ka menduar të sjell disa shije që ne mund t'i kopsisim në për këto kontenitor fantastik të mbështetësit ton tupperware që do t'jetë edhe këtë vit me ne, edhe t'ua japim fëmijëve me vete në shkollë. Po, pa tjetër. Do më thënë, unë kam menduar që fëmijëve t'i përgatisim një vakë të plotë. Mm-hmm. Do më thënë, mëngjes, a i mëngjesi që sa shkojnë në shkollë, ta andë, qka? Një, dhe themi si dreka një para syrë, dreke. Një zemër. Dreka, themi dhe një si mbërësirë për mbas dite, po që të gjitha të shëndetshme. Do më thënë, të majnë të gjitha vlerat. Bukur. Unë kam menduar për shumë për mëngjesin të bëj një tip... E për këtheva në thakt, ishte kifle, sepse unë e di muffins. Kifle i themi në... Kifle ishte në Shqip, kështu e për këtheu Google-i, me pak djath, me proshut, ves, qumësh, miell, dhe doja bëjmë në formë kifle, fantastike. Që fëmija ta ajmë kolaj. Fantastike. Dreka, si tush, do bëjmë të pjadina, të pitet, le themi, me pak mishpule, me salskosi, me pak avokado, me salat, do bëdojnë që të bëjt një vakë të shëndet shumë i plot, dhe zemra ambas ditja tjetë një kek me karot, kam menduar unë. Në fakt, ka shumë ambiente ose institucionet edukimit që i mbajnë fëmijët për një kohë shumë të gjatë në klasë, në shkolla. Ato ambientet kanë ndonjëherë dhe ushqime vete, po ka ambiente, ka shkolla që nuk kanë ushqimin dhe fëmija sigurisht që ka nevojë të ushqehet gjatë pushimit të madh. Në mëngjes, në dhënë mos tjetë fëmija i uritur. Bukur. Ti punoj truri, dhe me thënë, një dhe vetëm stomaku. Kështu që iden do t'ua japim, nëse në ndishin hap pas hapi mund t'a realizoni, Moza, skena është e gjitha për të. Faleminderit. Për mua dhe për ty që e ndivse ime në këtë rast. Po, jam ndivse ajote, unë për i përvesh mëngët, më thuaj qëfar të duhet, atere, qëfar do lojgjë që? Po, filloj me tasat tanë. Filloj me tasat. Më pëlqen kjo studio, e shile në fakt, se jep ka shumë, jep shumë gjallëri edhe gatimit. Atere, të filloj me kiflen, filloj me kiflen. Atere, në duhet një ves. Ne do të bëjmë një sasi të vogël, po vogël, sigurisht pastaj. Na duhet qumshi. Kam rreth 250 ml qumësh. Ja, të marrim këto rafse, këto gjëra tona ku i kemi, na falni. E ti kam ndruar pak vendet Moza se ndryshuam ambientin. Jemi në rregull. Meqense ishim te këto bilancet e të rejave edhe
ndryshimeve edhe gjërave që mbeten njësoj, mbetet njësoj sikur se thash ta për herë ndërkohë, ashtu sikur se sezonin e kaluar na shoqëron Komodita Home me të gjitha enat e tjera të kuzhinës që janë të domosdoshme. Do të kemi patjetër mbështetjen e Teutës, kompanisë Teuta. Kompanisë Teuta, vaj të cilës ty të pëlqen jashtë masë edhe. Po. Që na ke harxuar pafund sezonin e kaluar. Ndërkohë, kam knajsin të anonqoj një bashkim shumë të fuqishëm me programin Sim Familje nga supermarketi Spar. Kështu që do t'jemi edhe më të fuqishëm së bashku. Këtë vit kemi Sparin, do më thënë, këtë sezon shumë bukur. Me jetë pak të lutem një thik, se ti e di që... Ti do këtë të madhen, të të samurajt. Jo, samuraj, së është një madhen kjo. Edhe aty afër samurajt. Faleminderit. Ja. Atëherë unë po përdor këtë djathin e grirë, cheddar. Po përdor ca prosciut. Ishte një koto kjo. Në që t'ja bëjt sa më të plotat të kiflen tonë. Pra kemi hedhur një vezë, kemi hedhur qumësht. Rreth 250 gram qumësht. Djath rreth 200 gram nga ky djath i grirë, po mund përdoret edhe djath tjetër, nuk ka. E rëndësishme është që të jetë i butë që të shkrij kollaj në furrë. Mund të përdor një 150 gram miell, po është nga i mielli që e ka sodën brenda, që fryhet vetëm, sepse këto miell soda vetë te kjo lloj kifle, jep atë aromën e sodës dhe fëmia nuk e pëlqen. Është miell që e gjejmë gjithmonë në raftet e kompanisë Sparit. Okej. Po, të kompanisë të Ulta do i gjejmë. Themi që janë. Okej. Atëherë unë do jedh në fakt disa erza të freskëta. Ja ku i kemi. Që i kemi këtu, do jedh shumë pak kopër, shumë pak majdanos. Që se tham, do të thonë mirë është që fëmijët i marrin të gjitha vlerat, po t'i japësh kopër edhe majdanos këshu të gjallë. Nuk i hanë, më motër, nuk i hanë. Që më mjën e afusim aty. Ndërkohë nga që do doja që të ndizje furën, 180 gradë. Po, furën e kemi aty ku e kemi pasur. Aty ku e kemi pasur, e njëjta furë, nuk ka ndryshuar. Bukur. Tjetër nuk na duhet. Ke parti që pas kam haruar të ndezë furën. Kjo do thotë që ti gjatë pushimeve nuk e gatuar automatik fare. Në fakt, Moza, se hym direkt në temë, po unë isha shumë kurioze të di si kanë kaluar pushimet e tua. Pushimet e mia. Ke pritur, ke përcjell, të erdi djali, me djali. Me djali, me nipi, me dinusja, shkuam për pushime, me jugë. Unë preferoj të bëj pushimet brënda vëndit, e kam këta. Edhe, jo, jam knaqur shumë. Pushime me pjesë, njërë në Durrës, njërë në Sarandë. Të kështë e marrë mali, ti gatuan të shdo ditë, gjenën po? Unë gatuaj edhe përgjësisht edhe në pushime kam gatuar, faktikisht, sepse unë vetë personalisht duat taj gjërat e mija. Nuk knaqem do njërë me... Restorantin, në? Nuk ma vjen, nuk ma gjejnë. Nuk ma gjejnë mi denë. Unë do edhe pak erëzat të thata. Okej. Të pëtën do bë një miks erza shumë këtu. Nërko t'i furën e ndezë. Unë furën e ndezë, do t'na duhet... Qëfar do të duhet? Jo, besoj. Ja, ja, do të them unë. Atë do e përdorë për karotën. Do t'na duhet dhe ajo. Më ngejtë, mirë po e lukë të si për me qënë se mora. Edhe atë do e përdorë. Okej. Shkiti, nuk e lëmë pa përdorë. Ne këto gjërat... Mi blerë këto. Dhe janë shumë praktike. Këto janë një përdorim, sa? Një përdorim, sa unë i përdorë dhe disa erë. Në fakt, mirë është ti kaloj me pak vaj, sepse mos në në gjisi. Vajnë e kemi të sapo hapur, të pa hapur, dhe me të. Tani është i sapo hapur. Sapo hapur. A, tëra, shumë pak. O, pak. Jo, e kam pësu këtë metodë. Anje. Sepse kjo nuk është kotë këtu. A, a. Kjo futet tupë, dojë të futet mirë, dhe vaj nuk derdhe ti të ri, e kupton? Hajde ta provojmë njërë. Ja, derdhe që më pak. Wow! Po se kotë se ka vëna i atë, se ka prodhuar kotë atë. Jo, më ndove që i kështë prodhuar që... Unë që do të japë një furtë që ta hapësh pak vaj. Pa. Ashtu dhe. Kështu që pushimet baruan, sot filloj shkolla.
ja ruam ato pushimet. Po. Pririna erdhë me pak kile më shumë. Unë me pak kile më pak, po... balancën të dyja e kemi të një... Jam e qetë, sepse nga sot me sigurit do të rekuperoj çdo gram që mund të kem humbur. Pa, do të kujdesem unë për këtë. Po, do kujdesesh. Do mbushim këta. Prica, kjo... Ky fenomeni është interesant që ti... Ti unë qa? Mund edhe... Jo, ti unë. Mund edhe të spërkatesh me vaj. Të dhe direkt në furë. Okej. Okay. Atë të asaj, bidonit. Jo, s'ka gjë, nuk ka kërë. Kë fenomen ndeshe nga këto që... S'ka gjë, jo, kjo që po bëja unë, ishte... Një operacion i rrezikshëm për kur nuk e përpasa. Atëherë ti akoma fura s'është ngrohur, merr atë tailin e furës që ti vëm direkt atje, ose s'ka nevojë për tava. Atë ja ja ke brenda atë zgarën e furës. Jo, zgarën e di, un po thjesht nuk dua që të digjen. Jo, nuk e për të dhjetë se s'është ngrohur akoma. Okej. Okay. Tërë kjo është diçka e shpejt që për 10-15 minuta në piqe. Qëfar arome vjen që tani? Ashtu, vjen kjo djathi, hete majdanozi. Vjen, po, majdanozi. Me erzat, vjen. Në mbusha pak në fakt, që ishe paluet e një... Po bëjt gjitha tane. Po. Dhe i bëjmë, që do bëjmë. Se dhe ne kemi nëzënës që... që duan të anë. Jo, kësë është vetë për nëzënësit, dhe edhe për ne të rituri, do me thë. Sepse e merë atë vaktin e pa, konsumon, kur je në makinë, kur je, do të thënë, e ke kur konsumon, ashtu nuk merë bukën, ta lyesh me, do të thënë, mund të bësh një tost, sepse ke... Mërëm të shpari këto dhe janë nga të paketuara, të lara, të pastruara, pavarësisht që ne i lam prap, sigurisht. Lerin... E di qëfar ka arruar të bështi për fëmijët? Me qënë se kemi dhe gjithë këto shishka uj, që janë fantastike në fakt, sepse përveç materialit që tashmë teleshikuesit e din se sa cilësor është. Qëfar ka arruar unë? Ka arruar të nga bësh një ujë detoks. A, ujë detoks, po prit, kemi ditë ne, nuk me arruar në ditët. Atër, unë përgatis të fileton e pulës, që do e përdor për pjadinë, ndërko ty 4-5 karota. Ke kje këtu karota? Pa, pa. Apo do të ashtë në i karot vetë? Nga një bisht karota. E mirë. Nuk e më hajë një të plotë, se...
Një dopsuar, pra, e tham që e dopsuar. Po nuk së ndoshtë një rjo me karota. Po mirë, atë fillon. Atëherë, pjadinën do e mbush me pulë, si që tham. Okej. Po jetë shumë pak vaj, misri. Dhe shumë pak gjallë. Regull, dhe ndërko, unë do të thoja të kompanjat e uta, është kë mjeli që i ka të gjitha brënda. Unë ishtoj vetëm mollën, ose vetëm karotën, kjo ka sheqerë, vanilje, edhe ishtoj dhe vaj misrit, dhe më dhënë kjo shkon me vajnë e misrit. Është me vërtej një letësim fantastik, unë e përdo shumë, bukur. Dhe përndaj ngulla këmë të bëja këtë keku me karota, mund t'i vësh edhe një dytin që pësë spërton. Dhe t'i vë, dhe t'i vë, Dhe du më të thjesht edhe mjellin të karota dhe mbaron puna, edhe pak vaj edhe kaloj. Dhe quet Easy Bake? Easy Bake e kanë bërë këto. Atat kompanis kanë një teknolog në fakt që meret me këto, me kombinimin e këtyra. Edhe shumë mirë. Do të begati edhe një qikë gjindër këty, dhe i grish dhe shumë pak gjindër atyra. Pa tjetër. Me gjithë lëkur të agre? Jo, jo, do të bëjë nga ti, po më duhet si ka vogël. A, të duhet si ka vogël, po të thua. Po, jo, me pos të shqetsoj unë të në të ndërpërjes. Pak me madhe. Jo, jo, në kjo e vogë qëka. Shumë pak karo, kësho u gjindër, sepse digjen këtë amajt nuk para e dund. Ama, dim që është një... është i mirë. Antibiotik natyror. Pa. Që që unë jam munduar të sjellë, do më dhe një menu për fëmijët që i plotsoj të gjitha vlerat që është qëse që duhet ketë një fëmijë dhe të konsumoj dhe gjëra të cilat mere këtë gri edhe këta edhe themi që jemi në regu. Pesoj që nuk ka nevojtë bëjmë 5 karota pa tjetër, në? Ja, a që, dhe më dhënë, kë keku si formullë, unë e kam 400 gram karota, e kam një 300 gram si kë mjeli, dhe 100 gram vaj misri. Kaq, kaq është ta jo, dhe më thënë, receta, shumë e thjeshtë. Karotën mund të zëvëndsoj me mollë, mund të zëvëndsoj me gardë, ose dhe një frut tjetër të cilës të stinës, dhe në varë, qa mund të përqenë fëmija, ose qa nuk e përqenë fëmija dhe ti op, e fut e keku. Edhe, aje e konsumon, me qef. Oke. A, tërë. Mua më duhet. Se keku në duket se dhe bështi të tërin. Ashtu, o? Si pas gjasave, se të shumë i tjeshtë. Ka që ishte, vetëm grirja... Grirja karotës. Karotës. Dhe edhe 100 ml vaj. Oke. Dhe masim të të qumshi. Dhe s'ka me një që. Se ke preferuar vaj në misrit? Vaj misrit, dhe më dhe në ky mjell kombinon me vaj misrit. Oke, interesanta. Ky loj mjelli. Dhe për të skuqër është shumë i mirë vaj misrit, sepse duron më shumë temperaturat e larta. Kemë bërë 175, ka se dhe ti karot kërë më pak. Edhe këto mjelin që bëhet vetë, që s'keni nevoj fare për asë për të përzirë sheqerin, vaniljen, jomi, nësë të rëmë. Ai që do me vezë, mund t'i shkoj vezë, dhe kjo është shumë e mirë për... Atere, kjo është... Dhe shkosh me sytë, anë, kjo? Po, 450 është kjo, unë me sytë dhe shkoj. Tem që jam mirë këtu. Mirë, ja. Atyri. Da përzirë dhe atë. Dhe mbushim ato format që deshe ti. Dhe kaq ishte? Dhe është kaq, kaq e thjesht. Mëngjes që bëhet për mëngjes, shumë i thjesht. Ta më cikë në punë, në të blerina. Dhe kemi edhe një larmishmëri shiesh, sepse kalojmë nga e ëmbla kekut me karotë. Kjo është e mbasdites, ose mund të ashtë dhe në mëngjes. A pra? Unë e kam enduar për mbasdite. Për mbasdite, okej. Një gjithë ëmbël. Edhe, ma e për mua të ashtu. Nuk po e di, nuk po e trazojnë ashtu se që duhet. Jo, po sepse karota duhet të lëshoj një qika të lëngu në veqë, që ti po se njëshe pak, nuk e sukses.
Po, pra se nuk po vinte si brum, tani... Po, sepse do lëshoj pak lëngë, kërë. Gjindërin e grive ti? Po. I griva pak, për fëmijë. Pak. Nuk të vjen aroma e gjindërit? Jo, më vjen aroma pulës. Gjithë skuqe. Të mishit pulës. Edhe kërë shumë mirë. Vlejna, të mbushësh ato forma? Pa. Mu të temë që kjo, pa i se tupperware-it, s'ka nevoj për vaj? Jo, jo. Jo, mirë. Ishte pyetja? Jo, unë në fakt e këto silikonet nuk para e vaj. Po. Atëre, ti mbushi këto, të gjashta forma. Nuk është asë njërë e bindur, dherë në fund. Jo, mirë, binde mund se, po. E kemë provuar, më duket njërë dhe nga ka funksionu. Bajman, sezonin që kaloj. Atëre. Ka një sasi të caktuar, sa duhet i hedh, apo? Mbushi ato... Këshu është okej? Po, mbushi dhe pak. Edhe pak. Dhe jo, ti idhite të gjashta dhe pasaj që ngele të shtoj prapte të gjashta. E, po nuk më duket si kur do ngele. Ngele, ngele, ka. Dhe gjo, më pëlqen që ka ardhur sot veshur si një nxënëse e daluar në ditën e parë të shkollës. Edhe më pëlqen sepse në fakt të gjithë programi unë i sotëm do të sillet rreth këti argumentin. Ne pak më vonë do të flasim edhe për këtë rikthim të mundimshëm të nxënësve në bankat e shkollës. Shumë ndoshta e kam për herë të parë dhe shumë e vështirë që të ambientohen me klasën e parë apo parashkollorin. Kështu që ne do të dedikohemi me një specialiste të fushës vetëm pas pak. Edhe duke të parë kështu me këtë jakën e bardhë, më kujtua vetja kur na detyroni. Po, më kam qenë taj brezi që vishesha me përparse të zezë me jakën e bardhë. Po, unë taj brezi. Dhe prandaj, tash po vesh këtë. Kurse tani veshët kanë ndryshuar, gjitha shkollat kanë uniformat e veta, nuk e ditë çfarë veshin, nuk i kam vënë re. Mbaj mend që ka qenë një argument goxha i ndezur, sepse kishte shumë mbështetës të teorisë që ishte e panevojshme që nxënësit të vinin të veshur me uniformë, sikurse shumë të tjerë që mendonin është më mirë që në fakt mirë është të jetë me uniformë. Tani edhe unë kam filluar të mendoj kështu. Ke bërë shumë mirë me edhe këtë. Bukur e bërë, ama. E ke bërë aq bukur. Se nuk më e ke bërë aq beson shumë mot. Nuk është vesh kesh. E ke bërë shumë bukur. Ashtu da. Në edhe ato, ty fute dhe keku në furë, da i rdo nga 20 minuta. Po prita një se do në nëzërë të dyra. Them që do në nëzë. E ke hapur pak ato ti, të mere mund qik me furën, po, të lutem. Me sistemi rëpërë të shikë të dyra. Hajde, suicim ne. Këmbehemi. Tani, kjo pula do kapur... Me që po punojit? Le të skuqet pulën. Mos ta kthej, do me thënë. Nuk është momenti ta kthej. Ja, le të skuqet. Qëfar aromë mirë, shi e bëri. Pra në se duhet pak sistemoj. Dhe gjonë, si kemi këtë furën e lartë e poshtë të mbanë? Lartë e poshtë është. Me ventilim këtu? Bukur. Tani po. Unë erda. Hajde, hajde. Tani mirë me këtë pjadinën e ve. Dërkohë kam pregatitur avokadon, e kam qëruar. Nuk se pjadinës kam menduar të vë pak salës kosi. Jo, majonezë, salës kosi. Po, do përdorë dhe majonezë. Okej. Po, mund dhe mos të përdorë shpara. Dhe në varet. Në që përse e përgatit majonezën vetë, që është akoma me shëndetshme. Tani. Ashtë shumë mirë. Në falë, Lërina. Unë do dhe dua këtë vëndim bosh, sepse do e shpullën. Do një pjatë? Po, në e një pjatë. Ke parë të që gjitha unë që të duhet. Shumë bukur. Shumë të pullën, e? Sepse unë pullën do e coptoj dhe do e bëj
Ripa-ripa. Ripa-ripa. Ajo do të skuqërojmë çika pjesën. Edhe do e përzije me pak majonez. Okej. Dakor, ti jeti me këtë teori? Unë jam jashtëzakonisht dakor. Po më aktivizohen ato ndjesitë sensorët e shijes, edhe me zi po pres të filloj të pickoj diçka, se... Se iku. Se ka filluar edhe për ne sezoni. Ha, dhe dhe këtu. Këllet vazhdoj të skuqet e pak, sepse unë vetëm një pjadin do bëj. Jedhim pakës me anes. Një pjadin të shishme pra. Këta hanë të mjetë. Unë pak të pullën me majonez. E përdor shumë, për shumull, bëjmë ne për vitri, gjela, pula, ngelin ato. Oh, fantastika. Dhe metoda ime për t'i vërë fëmijët që ta hanin, që kështë ngelin nga pula, të nesërmen, nga vërë si leftovër, si janë shumë, ishte kjo, përzirja e pulës me majonez, edhe unë ja bëja me krepa. I vija krepat, në fakt atë pjatën ma jetë, mos e lej, ta vëjde këtë copën pjatën të okay. pulës. Ja, hoqa. Po sepse do përdorën që këtë tiganin për ti. Po e hedhe të vajnë këtu, por ju mos e hani. Si, një kore bukë, për shembull. Në atë vajnë. Edhe unë këtë model kisha, më dhënë, i përzia mishë në gjelit apo të pulës me majonezën, i pregatisja krepa, i avia e përzia në vështilja, edhe hanin, ato i përqente shumë. Pas taj më fundi thoje që ishte nga hadia? Êshtë pa e. Dhe hanin e mbaronin. Bësha ka se në fakt nuk ka asë gjithë keqe, për kundra si? Jo, leftovers atë janë gjithmonë gjë me mirë që... Dhe vëndën, leftovers ato, mbetjet. Po se mbetje ka një kuptim jo shumë pozitiv në Shqip. Po mbetje, e, për përndaj. Ato të shfar ngellet nga... Darka e vitit të ri. Bilesë... Ato të nesër me ne quajmë Boxing Day, e ke parasysh, do me thënë që... E kutive, boxing, e kutiçkave. Po, po, Dita Boxing Day ka dal nga, unë përjap një këshu, sepse mirë është kemi një. Boxing Day ka dal nga kjo, pra që gjë që ngelet je futë në kutia dhe emer me vetë, ja. Dhe prandaj ka dal emri. Ja. Prandaj ka ardhur ajo. Me kate jo. Këtu. Po, me kate. Dhe i sistemojmë të gjitha të të kate, dhe atë nashtu pak kjo. I eqim këto që... Ja, nuk në duen më. Vëndit. Mua po më vjen një aromë shumë mirë këti nga ana e furrës. Nga furrë, ja. Ato po fryën e që? Ti hedhë një syçkë? Ti hedhë një syçkë të aty. Nuk është fryë? Po fryën, po... Qa ka ndodhur? Me nga dalë, do me nga dalë. Duhet të arrisë pak temperaturën, apo ja? Po, rritë pak. Ajo në 180 grade ka, po si duket... Edhe këshu, shkolla, qiloj. Shkolla, ti ke qënë të se mirë, Prerina? Po, kam qënë... Po, i zonë se mirë, po. Kam qënë dhe në tabel nderi, kur kishte tabel nderi. Kam qënë dhe në se e daluar. Bravo, ti. Pastaj në gjimnaz, pak më pak, po. Në të vjeçare janë gjithë në zënës të mirë. Jo, gjithmonë kam qënë... Në të vjeçare janë gjithë në zënës të mirë, që ditërisht. Kam qënë në nivele okej, le temi. Edhe të përqente shkollët? E, dita pa. Po, jo, më përqente, më përqente. Mua ku gjurë, më entuziasmon të anjë dita parë shkollës. Edhe mua, po. Kam shumë qef. Baj mund që ditën e partë të klasës e parë, është një skenë që nuk do të harroj asnjëherë. Ka qarë pa fund nga fillimi dherë në, dhe me sënë që nga obori, dherë sa e soli mamaja vetë në klasë, duke e tërhequr. Ishte një skenë shumë traumatike. Edhe prende po thoja pak më përpare që do të flasëm një psikologë për të kuptuar se si ta bëjmë sa më të letë këtë rikëthimin në bankat e shkollës. Jo, unë bëjmë në djalin tim të madhin, a edhe i ka qarë jashtë zakonisht në klasë të parë. Merë, sa që unë, qaj i e qaj unë. Përgjithsisht janë këta fëmijët që për shembul nuk kanë shkuar në qerë dhe kopës. Që me zi kanë shkuar. Po, që janë mësuar me gjyshërit ndoshta, apo me një dado në familje, me një vëmëndje
Te kemi gati, ne? Mm-hmm. E fusim direkt e kutia jonë? Cilën doje shilen apo këtë të kaltërën? Unë një shilen, me qënë se jemi në njërat e... Apo fusim gjysmën aty? Gjysmën aty, gjysmën aty, gjysmën aty. Njërën është e imi, është e jotja. Dy paketa, shumë bukur, që kështë e mjaftushme. Më pëlqen shumë që ka dhe këto ndarjet e posaçme. Po. Që të mos të përzien ushqimet me njëri tjetrin këtu brenda. Ne presim pak këto të bëhen nga fura. Ndërkohë, nuk ka që kisha menduar si menu, po që... Po shiko, po pak kështu karot, frut. Karot. Do t'ja fësim dhe kështu të freskët. Që të vëm këtu? Unë këtu ka menduar të vë këtë një cupcake. A, dhe këtu cupcake-on tjetër. Dhe të mafis tjetër, dhe është okay. Në vakë t'i plot. Mm. I do karota të prera. Jo, jo, s'ka gjë, jo. Të shëqërojmë saj, po e vëm me dhe se shkollës të anë të njët. Me që sa të presim atë purin. Këtë ja e kolaj. Shiko pak. Se... Kemi dhe ato lugët. Teknologjia e tupperware-it është në nivele që për një servis të plot, pra që ti të mos kesh nevoj as të marrësh lugën e shtëpis me vete, ha. Po as të përdorësh lugët e ose pyrën të plastikës, shiko qëfar ka menduar tupperware. Ka një set të tërë. Një set i plot, pra një thik, një lugë dhe një pirun, që ti i përdor, ose fëmija, po dhe të rriturit, e mbyll kështu, në mënyrë që të mos bëj pis në çantë, kur ta vendos, pastaj librat, ose të tjera gjëra që mund të mbajmë ne të rriturit në çantat tona, edhe çon përsëri në shtëpi, mund ta lash në lavastovilje, mund ta lash në... Shumë mirë, atëherë me që këto kanë dhe lukë, kuptohet ne do bëjmë prapë për shkollën menu ditë tjetër. Ne mund të bëjmë diçka që fëmia taj me lukë, sepse te kjo ushqimi i sotëm s'ka asgjë për të ngrënë me lukë. Jo, po, kjo merret kështu i gjitha dhe përdorat ashtu duhet. Atëherë ne kjo është ide e mirë për të, po, pastaj. Pastaj, jo këtë, po do thoja një shishe të vogël uji, sepse është shumë praktike dhe sigurisht që fëmijëve u duhet të pinë, të konsumojnë ujë gjatë gjithë ditës. Do bëjmë një kështu, një çantë vetëm për tupperware, ja, një, dy. Mm-hmm. Dhe unë i mora të gjitha për qielli. Të tuat. Të do japë një të vendë të pyllë? Ja, urdosët, shko me e shilen. Kam përshtypjen që duhet jenë gati, moza, unë... Pa. Do marrë guximin. Po, ti shikosh, ti nxjerrësh. Si duket situata atje? Atëre. Jo, nuk e bëj dot. Nuk e bën dot? Ti nxjerr gjitha kështu bashk. Po, thirr gjitha bashk. Okej. Okay. Vesh këtu ti? Po. Ruaj jo pak. Ruaj më. Ta heqim edhe këtë. Mhm. Okej. Okay. Ashtu da. Tere, këtë i kemi gati. Tani, këto po i fik. Mhm. Okej. Okay. Tere, pak e nëzeta. Ne i përmbysim direkt. Pa, këto duhet të kullojnë pak, praktikisht. Uh-huh. Gjitha të do marrë guximin të i përmbys. Okej. Okay. Ja. Wow, fantastike. Fantastike, mund të vendosës direkt këtu. Do me thë, ne kemi një kek me karot. Dhe përvëlloj pak, e? Pak, duart e mi janë mësuar. Wow! Ne kemi këtë kiflen. Ato mund të vendosim do shta me gjithë aluminin, si sepse është pak e nëzë. Sepse ato duhet të ftofen që të shëqon pa e vashë. Ama e vetë një gjë, do të bëjmë pak një operacion që të mund të... Të mbyllim kapakun, po se djek. Djek jo, s'ka gjë, dhe duart e mi janë mësuar. Ha. Jo, unë themë se mbyll kapakun që t'ja u tregojmë se si ti vendosim. Pa tjetër. Kapakun dihet ajo që do mbyllet. Atëherë, kjo është një ide për t'i çuar fëmijët tuaj në shkollë edhe për t'i ushqyer ata në mënyrë të shëndetshme dhe sigurisht për t'i mbajtur larg nga ato patatinat apo fast foodet që mund të gjeni në që gjenden lehtësisht në ambientet përreth shkollave të lumshin duart. Edhe fëmijëve u bëft mirë, nëse ju i bëni në mëngjes, i them mamave të reja, nëse i bëni në mëngjes, ja u jepni të freskëta dhe data kënaqen.
Tani mos thoni që nuk kishim ide. Idenë keni. Duhet vetëm të gjeni kohën për ta realizuar. Të lumshënduar dhe faleminderit. Faleminderit dhe juve. Edhe sezon të mbar, jam shumë e lumtur që jemi së bashku. Ndërkohë, do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe sikurse thash, i gjithë argumenti i ditës së sotme do të jetë ky rikthim në ambientet e punës, ambientet e shkollës, kështu që do të spostohem në krahun tjetër të studios për të mirëpritur njëri pas tjetrit të gjithë të ftuarit e tjerë. Qëndroni me ne.